Halos, përshëndetje teleshikues Fol Shqip. Sot janë aktu në Cyre, në një klap thirët Bolero. Hatë së bashku do këqyrim që shkojnë rinia shqiptarë që shkallojnë vikendin. Hatë së bashku do këqyrim. Hatë këqyrim. Kamera, hajde me ne sot së bashku shkojmë. Përshëndetje, na jena prej Fol Shqip. Si që po kalani? Atmosfera shumë mirë? Apo, si që po ju doket juve këtu, në Bolero? Shumë mirë, faleminderit. Shumë mirë, faleminderit. Ju e një ardhë me shoqënia, me... A e një ardhë me shoqënia, apo me... Me shoqëni. Atmosfera është maksimum. Shumë mirë. A ju e një ardhë me shoqënia po? A një ardhë me shoqënia po? Po, gjithmonë me shok, me familje, vim gjithmonë pak. Me shoqëni e rastish që dulëm të Po, mirë, super. Pse? Mirë, mirë, super. Miro, miro. Aha, më falë. Jo, apo deli që me si avish për elektromobil? Nuk do gjoj. Avish për deli me, avish për ulli, apo për deli me shqip? Edhe ullet, edhe këti. Ani shumë mirë njësër, a këni për shumë? Unë nuk rej këto, jam turist. Ja thash një vjetë nuk vetëm, po knaqem me shokë se e nga rinë nga Italia dhe në këtu vetëm për Sabjani edhe Marcelli. Bolerës, hajde shkojmë ta pysim do pytje. Përshëndetje. Përshëndetje dhe juve. Si që po duke të atmosfera? Shumë mirë, si që do në... A je knaqën? Po, shumë mirë, me publikin tonin a shumë knaqën. Shumë mirë, falemderit. Jo, edhe promi e kini punu, apo? Po, shdo në, shdo në. Po, s'jeni lukë? Po, pak, po. Po, pak, po.